Po, Jerza është një prej këtyre vrasjeve të shta më të rënda që kanë ndodhur për gjatë këtyre viteve të fundit në Kosovë, për shkak se kanë ndodhur nga disa grabitës të cilët kemi parë që për gjatë muajve të fundit në disa raste kanë grabitur qoftë banka, qoftë edhe dysuane të ndryshme dhe këtu pra përfundoj me vrasjen e një gruaje, e gjithë ngjarja ndodhi në lagjën Kodra e Trimave në kryeqytet, në një prej rrugëve të kësaj lagje, ku pra me vetur ka qenë çifti duke lëvizur, duke shkuar me gjasë në shtëpinë e tyre, dhe është një pjesë rrugës aty mund të shihet edhe nga pamjet të cilat i kemi lënë tek rrezia, pra është një pjesë ku nuk ka ndrysim, do të thotë ajo pjesë e rrugës, dhe pikërisht në pjesën ku mungon ndrysimi ka ndodhur edhe kjo vrasje, pra fillimisht ata kanë tentuar që t'i grabisin ata, kurse pas një, si pas një informacioneve të fundit që janë, pra me gjas, pra vëtejke e gruas kanë dodhur pas kësaj therjes me tikë që kanë dodhur prej njërit prej grabitës, sepse me gjas ka pasur ndë një rezistencë edhe nga vet dy persona që kanë qenë në makinë, dhe më pastaj njëri prej grabitësve ka pasur një tikë me vete me të cilën e ka goditur gruan, cila më pastaj ka ndërruar jetë. Për momentin autorët e kësaj vrasje nuk dihet se kush janë, për shkak se e përmenda ka qenë pra rruga ju e ndryshuar dhe këtë ka ndodhur në mbrëmje dikon të rreth orës 22, dhe kështu që deri më tani akoma nuk dihet se kush janë autorët e kësaj vrasje, dhe do të shohim pra nga një llati gjaku që kanë qenë aty nga obduksioni që do të kryhet trupi të viktimës, se cilat do të jenë rezultatet që do të dalin përfundimisht pas raporti që do të vijë nga Instituti i Mjekësisë Ligjore. Ky rast padyshim u karakterizua edhe me diskutime të shumta, për shkak se viktima në këtë rast ishte pra gruaja e një ish-këshilltari të ish-presidentit Bexhet Pacolli. Si u përcoll gjithë kjo ngjarje, qoftë edhe me ato thirrje që bëjnë njerëzit, qytetarët, aktorë të ndryshëm për të kërkuar siguri në vend? Po, do të thotë, kjo vrasje përmenda që erdhi pra nga disa grabitës, pra dyshohet këtë ndodhur dhe po ndodh pra pas shumë grabitjeve që ndodhen për gjatë muajve të fundit në Kosovë, po am pra ishte ajo ngjarja që ndodhi në qytetin e Suharekës, ku ndodhi një grabitje armatosur në një argjentari aty, dhe edhe aty ka pasur mundësi që të ketë viktima, për shkak se e patëm një policë të Kosovës e cili mbeti i plagosur nga të shtënat me armë zjarri me këtë grup, kurse po vije pra kjo vdekje pas shumë rasteve të grabitjeve, në të cilat duhet të themi pra që në kushte ka pasur shumë sukses në kapjen autorëve të tyre, sepse e dim që ndër vite kur ka ndodhur vjedhjet e bankave, kujtojmë edhe më herët kur ka mbetur i vrar një polic në Istok, nuk është kemi parë sur arrestim të autorëve të këtyre grabitjeve që ka ndodhur por anë për banka, për shkak se po krye në një mënyrë shumë të sofistikuar dhe po shumë problem për organet e rendit që t'i kapin autorët e tyre, dhe ndoshta këtë dështim ndoshta për kapjen e tyre, ndoshta edhe po i motivon më shumë këta grabitës që të kryejnë edhe grabitet e tjera, po të vazhdojnë me këto, për shkak nuk dihet nëse kanë qenë grupe të njëjta, mirë po edhe kjo pra ndodhi nga këta grabitës, dhe për këtë arsye ishte një vrasje që pra një fakt që rëndoi këtë ngjarje e cila ndodhi mbrëmje. Ka ndodhur edhe një vrasje